Përshëndetje të gjithëve, mirë se keni ardhur në Fande edhe për ditën e sotme dhe kjo është puthja e hyrjes edhe është sigurisht e gjitha për ju. Edhe për t'ju bërë kështu në mënyrë më të ngrohtë të mundshme edhe një ftesë që të qëndrojmë së bashku për 2 orët në vijim, duke sjellë gjëra shumë të këndshme në thelb, duke bërë aty që ne kemi synuar ta bëjmë që prej datës kur kemi filluar për të sjellë energji vetëse pozitive për të gjithë ju kudo ku ndodheni. Kështu që nuk ka asnjë lloj plani që mund të shtyjë këtë planin e të ndjekurit Fande tani më 2 orët janë vetëm për ne, për t'i mbushur me energji pozitive, me lajme interesante të showbizit shqiptar dhe të huaj, mbi të gjitha me muzikë të mirë si shqiptare, ashtu edhe tuaj, po dhe me inserte që ndryshon tematika nga dita në ditë, po që gjithmonë janë të këndshme për të parë. Këto inserte pastaj ju i gjeni edhe në kanalin tonë YouTube TV Albania, sikundur një ngacim të vogël e bëjmë dhe në rrjetet tona sociale, ku nuk duhet mungoj prezenca juaj. Për shembull, inlive.al mezi po pret që ju na bëni follow, na komentoni, na dërgoni përshtypje dhe mendimet tuaja, kështu që bëhuni miq me ne për të marrë një energji të mirë dhe informacione shumë të këndshme. Në emrin TV Albania na gjeni në Facebook, në Instagram, në Twitter, në kanalin tonë në YouTube dhe në website-in TV.al, kështu që nuk e kuptoj se çfarë po prisni dhe nuk keni bërë akoma pjesë e jona për të krijuar kështu një komunitet që në thelb ka informacioni, po e shpërndan në mënyrën më simpatike të mundshme dhe për këtë jemi të gjithë të sigurt. Me Rita Orën shoqe sot këtu në sfond, do të fillojmë të sillim vijim produksione të mira shqiptare, por edhe të huaja ndër të tjera, po edhe nga shqiptarë të famshëm në mbar botën. Kështu që mos harroni që të premten vëmendja më e madhe për gjatë Fandej i shkon muzikës më të mirë shqiptare. Ama nëse ju nuk votoni, kjo nuk funksionon. Në intv.al/top 10 mjafton të shkruani kështu, edhe do t'ju parashtrohet, do t'ju dalë para syve një listë me këngë shqiptare. Është një listë super e gjatë të fakt. Ju votoni këngën tuaj të preferuar, keni mundësi vetëm për një vot, edhe ne kalkulojmë votat tuaja dhe sjellim të premten chartin muzikor Like Shqip Top 10, sjellim kështu nga vendi 10 tek vendi i parë këngët më të mira shqip. Ky chart muzikor nuk mbaron dhe nuk fillon dhe nuk mbaron të premten. Rivjen sërish, por ndryshe tani më, si një emision radiofonik, vjen të dielën në orën 11 paradite, kështu që të dielën, nuk e di se çfarë do bëni, po duhet na dëgjoni ne në radio, në 105.7, kështu që nuk pranoj mungesa, duhet patjetër të na merrni në planet tuaja të fundjavës. Nuk e di se ç'plani keni bërë, po aty në gjithë planeve duhet të jetë patjetër dhe në radio me informacione dhe me muzikën më të mirë sigurisht. Tani, unë jam veshur gjitha me rozë sot. Praktikisht thuhet që të mërkurën duhet vishesh me rozë, po me thënë të drejtë dhe t'ju të regoj se që kam bërë sot mëngjes dhe që më kam ndodhur sot mëngjes, do bindini që unë nuk jam nga këto që i respektoj rregullat. Po fare. Dhe kjo nuk është gjë e mirë, që nuk po e tregoj që mos jap një shembull të keq, se nuk është se ndihem shumë krenare për këtë. Kështu që i kemi thyer rregullat dhe jemi veshur me rozë. Pastaj ne folëm dje për kostumin e famshëm rozë, duke qenë se kemi atë kostumin, se kush e di sa bën. Usa ju am kështu. Po kjo është ngjyra ime preferuar, nëse s'e kam thënë akoma. Dhe kam pafund njerëz që më thonë, akoma me këtë ngjyrën ti do rritesh apo si e ke hallen. Po misioni im është ky, që të mos rritem, të kem një shpirt fëmije, dhe unë i dashuroj njerëzit që mbajnë gjithmonë afër vetes atë Peter Pan lëkun që na ngacmon dhe e kemi të gjithë. Tani, për botën e modës nuk ka qenë një ditë e mirë, në fakt, sepse drejtori artistik i Chanel, Karl, i njohur kështu në mbar botën edhe me një portret që në fakt është i dukshëm edhe e lidh direkt me të, me ato syze që nuk heq kur apo me stilin e flokëve, është ndarë nga jeta pasi vuan nga një sëmundje. Edhe sot janë Instagrami është gjithë me fotot e tij, gjithë po shprehin ngushëllimet, edhe janë mirënjohës në mënyrën e tyre, po e shprehin deri këtë fundit me postime në rrjetet sociale. Konkretisht do të flasim pak më vonë, më gjatë se çfarë ka ndodhur, informacionet që ka shkruar pafund shtypi në lidhje me këtë çështje, do të diskutojmë pak më vonë. Sot është festohet në një ditë sot apo s'është asgjë sot? Është thjesht një e martë ters.
bëj shaka se nuk është fare e marrë tërës. Nuk e di sa nga ju e kanë parë serialin Stranger Things, unë e kam parë, ja kam sugjeruar edhe Armendit, është shumë i bukur, ka vetëm 2 sezone, nuk ka shumë episode me thënë drejtën, po unë na ka qelluar ta mbarojmë një sezon për një javë, domethënë për 2 ditë praktikisht, sepse është një lloj filmi që është pak futurist, fantashkencë etj. Protagonisti janë disa fëmijë që të bëjnë shumë për vete, edhe ideja është që gjithmonë e mbyll një episod me një mënyrë shumë interesante që ti nuk rri dot pa e parë episodin tjetër. Duhet ta shihni, është shumë i këndshëm, jo vetëm dhe jo natën, është pak fare i frikshëm në fillim, se pastaj nuk është më dhe kaq i frikshëm. Edhe personazhi kryesor janë disa fëmijë në fakt, po një ndër to është edhe Millie Bobby Brown, e cila tani më është bërë 15 vjeç, është rritur shumë, në film ka qenë akoma më e vogël. Flitet që do të vi një sezon i tretë i Stranger Things, po nuk e di se fëmijët janë rritur, që është e vërtetë, ajo ka qenë pjesë edhe Grey's Anatomy, po këtu vetëm t'ju gënjej se nuk e mbaj mend. Kështu që do të më duhet t'ju gënjej, se po e kam parë edhe te Grey's Anatomy. Sot do të kemi një insert për Claudia Pepën. Ju tregojmë kështu 3 arsyet e forta për ta ndjekur se s'bën në Instagram. Ne kemi shumë xhan Claudia Pepë, kështu do ta themi me shumë qejf dhe dashuri insertin. Do të kemi një tjetër insert muzikalisht shqip, ku flasim për këngët shqip që janë lançuar përgjatë kësaj fundjave, duke ju bërë dhe ftesën për t'i votuar këngët tuaja të preferuara, që ne t'i sjellim sa më mirë të pozicionuar në Like Shqip Top 10. Nëse se ke gjetur dashurin, një studim, ti ka përmbledhur mendime dhe të tregon arsyeën. Janë 6 arsye pse nuk e ke gjetur akoma dashurin e vërtet. Kështu që vej mend këtij muhabeti, do të sjellim pak më vonë. Edhe nuk do të mungoj lajmet kryesore të showbizit shqiptar, edhe aty të huaj. Gati për të prezantuar këngën e parë, vjen nga Dua Lipa, një këngë e lançuar në 2017 në fakt. Është liston kështu të gjitha gjërat që një vajzë nuk duhet bëj pasi është ndarë në lidhje me të dashurin. Po që Dua Lipa nuk është se i respektoi këto new rules. Filloj fandej. Sa va? Okej, jemi në fund të Fandej edhe për ditën e sotme, edhe e kemi mbyllur me një këngë që unë kam shumë të preferuar, edhe të them të drejtën po e dëgjoj gjithkohës. Domethënë këtë po dëgjoj, një këngë tjetër të Sam Smith, Fire on Fire, edhe Gashi me Ledrin, pastaj janë bërë tema e ditëve të fundit, dhe pas Gashit dhe Ledrit dëgjojmë edhe Me në madhe. Edhe këtë e kemi shumë qejf. Por unë më duhet ju them që këngët shqiptare vendosni ju se kush janë ato më të suksesshme dhe ato që do të jenë të listuara më mirë se asnjë këngë tjetër në Like Shqip Top 10 në chartin muzikor, i cili vjen të premten këtu në pjesën e dytë në Fandej, nëpërmjet inserteve ne prezantojmë nga vendi 10 tek vendi i parë se kush janë këngët më të mira. Sikundër, ky chart muzikor vjen edhe të dielën në orën 11 paradite në In Radio në frekuencat 105.7, ku ju sigurisht mund të bëheni pjesë e jona edhe pa diskutim mund na dëgjoni. Kështu që na merrni me vete në çdo plan që mund të keni bërë përgjatë fundjavës. Nuk duhet harroni që edhe në pjesën e mbetur të ditës të jeni in, edhe të informoheni me gjërat interesante që ne sjellim jo vetëm në InLife.al në Instagram apo në TV Albania, por edhe në Facebook me po të njëjtin emër, edhe në kanalin tonë në YouTube për të parë programacionet ku janë të ftuar pse edhe personazhet tuaj të preferuar, apo për të lexuar çfarë do lloj gjëje, jo vetëm për çështje aktuale, për politik, apo edhe showbiz, apo edhe filma dhe stile jetese, të cilat i gjeni në intv.al, që nuk duhet mungoni kursesi. Gigabit Night duhet jetë pjesë e përditshmërisë tuaj për t'ju dhënë më shumë energji. Është revolucioni Vodafone Albania, është një shpejtësi ultra në fakt që bën të mundur të luash lojra elektronike, të shijosh në maksimum këtë të fundit, dhe mbi të gjitha të shkarkosh dhe filma, që është pjesa ime e preferuar, në një cilësi shumë të mirë edhe me një shpejtësi të paparë. Apo të bësh dhe live video në Instagram dhe me këto live video duket sikur ti je me vërtet aty në video dhe nuk domethënë kualiteti është i paparë. Dhe jo si që dalë zakonisht unë në live video që mund të bëj. Çfarë kam për të thënë? Nuk duhet harroj çfarë ke në mendje. Në fakt, ky është një blog që është për të gjithë të rinjt, është për ty që po na ndjek tani, mjafton të shkruash një artikullin tënd, ka diçka në mendje, mjafton ta përkthesh në disa fjali së bashku dhe të na e dërgosh këtë shkrim në adresën tonë të emailit inlife.al@intv, inlife@intv.al, se u bëra lëmsh.
edhe duke na e dërguar në këtë adresë emaili, ne do ta marrim shkrimin dhe çdo të jetë zakonisht e publikojmë për herë të parë në blogun Çfarë keni në mendje, që është për të gjithë ato që kanë diçka në mendje, e duan të kenë lexuesit e tyre dhe këtë mendim duan të tregojnë të gjitha atyre që vizitojnë InLife.al, që për hir të së vërtetës janë shumë. Do ta mbyllim Fun Day në ditën e sotme me një këngë të 2018-s, Happier nga Marshmello, është renditur e dyta në këngët më të mira në Billboard, është një sukses i padiskutueshëm. Ju mos harroni të dhuroni shumë dashuri, ne takojmë nesër. I'll come running when you will need me. Take a breath, rest your head. Tani do bëjmë sa shesem. Do flasim për lajmet kryesore ato që kanë qarkulluar më së shumti, edhe që ju mos rini pastaj që po të shpenzoni gigabajte të allakatin e sa atje këtej. Ne I sillim tani edhe me fotomadje të shoqëruara, se s'po vjen fjalë të ilustruara, kjo është fjala që doja të thoja. U bën diku te 2 ditë, po do bëhen akoma më shumë ditë që ne do diskutojmë, do flasim pafund për rikthimin në muzikë të Elvana Gjatës, për koncertin që mbajti në 11 vjetorin e pavarësisë Kosovës, për këngët që performoi, po si u prit, po si u komentua, po veshjet që kishte, po looku etj, ka gjithmonë detaje të shumta për të diskutuar. E fundit fare që është diskutuar nga kjo situatë është reagimi që ka bërë Elvana. Sigurisht ne mezi po e prisim të fundit, përpos se ka postuar disa foto për të sjellë një panoramë më të qartë për ato që nuk mund të ishin në koncerte çfarë ndodhi. Ajo ka bërë një dedikim shumë bukur dhe shkruan këtë fjalë në Instagramin e saj. Oj Kosovë dashur, thotë që më dhuron veç dashni. Fjalët nuk më mjaftojnë për të shprehur mirënjohjen që kam për ju. Por mbrëm në koncertin për nder të pavarësisë jam ndjer sikur ndonjëherë si në shtëpinë time. E lumtur për gjithë ju që ishit mbrëm të pranishëm në koncert. Mirënjohje për atë që bërit mundur këtë event. Faleminderit Anita Haradinaj për punën e jashtëzakonshme dhe mbështetjen tënde në realizimin e këtij eventi. Edhe me kaq e mbyllim këtë. E keni parasysh një ndër këngët më të suksesshme të Ardian Bujupit është Çika Çika. Në bashkëpunim me Xhenxilën që verën e shkuar bëri nami, në fakt po dëgjoj gjithandej, po dhe klikimet shkonin kështu rriteshin sa hapen mbyllësy, edhe pse nga të gjitha produksionet e Ardian Bujupit, unë vdes për Na jena një. Domethënë e kam dashuruar atë këngë, që në ditën e parë kur është lanshuar, po flasim këtu e 2 vite më përpara apo 3 vite, nuk jam e sigurt. E kam preferuar që në ditët e parë që është lanshuar dhe dëgjoja dhe e këndoja dhe vendosi gjithmonë këtu në studio madje, nëse nuk vendoj se një herë ajo këngë mua sikur nuk më ecte mbar emisioni. Pas këtij produksioni Ardian Bujupi ka sjell një sër produksione suksesshme. Guns N' Roses ishte një këngë bashkëpunim me një artiste të huaj në fakt dhe tani më siç duket po shkon shumë mirë sepse Çika Çika do të vi një version remix me një artist shumë të famshëm të muzikës latine. Edhe e ka ndarë lajmin edhe vet Ardian Bujupi me Farukon, thot e kemi përfunduar videoklipin. Ka treguar që ai është një djalë shumë modest edhe pse është shumë i lartë se mua gjithkohës po falenderonte. Unë di që propozimin e ka bërë këngëtari latin për të bërë një remix të Çika Çika, po pyetja është kjo, nuk di nëse do të jetë pjesë e videoklipit Xhenxila apo jo. Domethënë kjo është ajo interesantja. Prezumohet që remixi i këngës Çika Çika do të publikohet me datën 22 shkurt, kështu që bëuni gati për një tjetër super hit që I bie shumë afër. 22 është e premte? E premte duhet të jetë. E të premte ose e shtunë. Që t'jemi brënda një nga këto ditët. Tjetër, e keni parasysh kur dy njerëz martohen, është kjo ideja që dhëndri nuk duhet ta shohë fustanin e nusës, kam përshtypjen as nusën para dasmës etj. Është nga këto legjendat urbane që ne kemi filluar gjithmonë më shumë t'i besojmë se po ndodhi, themi që 9 vjet ters shkon. Me sa duket nuk qenë ka dhaqë vërtet dhe kemi një shembull konkret për ta vërtetuar këtë të fundit. Vet Ami u bën shumë vite tani më që Ami është me Ermalin, janë dhe prindër të 2 fëmijëve të bukur shumë, edhe me suksese si në biznes ashtu edhe në karrierën e tyre. Ami në fakt ka treguar që unë fustanin e nusërisë e kam zgjedhur së bashku me Ermalin, edhe nuk e kam besuar fare atë mitin që bashorti nuk duhet ta shohë fustanin e nusës se është ters. Përkundra thot gjatë një udhëtimi që ne kemi bërë, e kemi zgjedhur së bashku fustanin e nusërisë. Tani goca, pa edhe kështu mund të bëhet. E ka treguar Ami për gjatë luftës së nusëve. Tani, e mbani mend fituesen në Big Brother të edicionit të 4, nëse ka diçka që shkakton zhurmë dhe rrëmuj dhe një ndjekje të frikshme, është pa diskutim Big Brother. Edhe fituesja e edicionit të 4 ka qenë një vajzë që ishte e drejt për drejt, e çiltër, edhe çapkone, Ermela ishte emri I saj.
nuk nëse një sër personazhesh vendosën të ishin akoma në qendër vëmendjes me një mënyrë apo një mënyrë tjetër, Ermela fitoi dhe u zhduk, nuk u mor më me median. Janë zbuluar disa foto të saj se sa ka ndryshuar, si është sot ish fituesja e Big Brother dhe ja tek e shohim se edhe sa ka ndryshuar në fakt. Ja si duket aktualisht është gjithmonë të rejtë, ama nuk dim se me çfarë po merret, ku jeton, çfarë bën etj. Ka vendosur dhe ka dashur jetën e saj personale. E mbajtje sa e mbajtje në syrin e publikut, tani nuk don më që tjetë dhe të ketë vëmendjen e publikut, edhe është absolutisht e drejta e saj. Do të mbyllim këtu edicionin e lajmeve Rose, për të shkuar tek një djalë që i çan baladat. E fundit fare prej tij, mban titullin Harom, ku i këndon një historie të përvuajtur dashurie, se gjithmonë këndon i vuajtur, edhe pse nuk është shumë i lumtur, edhe i suksesshëm ndër të tjera dhe unë kam shumë xhani Limanin. Haron flet për një raport dashurie ku ai kërkon vajzës ta harrojë dhe ta lejë se mjaftueshëm vuajtja i kanë shkaktuar njëri tjetrit. Domethënë, nëse ka një gjë që unë ju them, vej dorën në zjarr dhe them duhet ta dëgjoni patjetër, janë këngët e Limanit. Do të shkojmë tani në... Unë kam një muzika shumë e lartë. Aq e lartë sa nuk po e duroj dot. Okej, tani është shumë mirë. Do të shkojmë tani në rrjetet tona sociale, praktikisht ku edhe njerë më shumë do bëjmë atë ftesën e famshme që ju të bëni pjesë e jona, e të na bëni follow në live.al apo në TV Albania, jo vetëm në Instagram, por edhe në Facebook, edhe në kanalin ton zyrtar në YouTube TV Albania, po njëkohësisht edhe në TV.al për të marrë një sër informacionesh aty për lajme edhe për showbizin tuaj dhe shqiptar, për lajme që kanë me politikën, me situatën aktuale, për filma, për stilin e jetesës, çfarë do lloj gjëje e gjeni në TV Albania, ku pa diskutim duhet ta bëni një shëtitje dhe kupini atë kafen e pasdites me shoqërinë për të bërë një dorë të vogël thash theme se çfarë ka ndodhur apo për të folur edhe për situatën dhe çështje aktuale. Në fakt ne donim të bënim një si pyetësor për të parë se kë preferoni ju më shumë, për të parë se këdon target grupi i fandej, po flasim më për artistët, për këngëtarët. Edhe nisur nga produksionet e shumta që po prodhohen edhe çdo artist nuk po pushon fare, domethënë ver dimër po sjell këngë, po ç'është e vërtetë edhe me koncerte nuk po bëjnë fare pauza, nuk ekziston më ai miti që artistët vetëm për gjatë verës nxjerrin këngë edhe kanë koncerte përkundërzi, ato nuk pushojnë gjatë gjithë vitit as me koncerte as me produksione. Nisur nga ky fakt, ne po ju pyesim sipas mendimit tuaj, kush janë 3 artistët që do të kenë suksesin më të madh për gjatë 2019? Se dielli duket që në mëngjes, kështu që në hyrje, mendoj që është e thjesht për të kuptuar, po edhe ai që ju besoni dhe mendoni që do të ketë sukses të madh për gjatë 2019-s. Një faqe me emrin Fashion thot Dafina Seqiri do të jetë artistja më e mirë e 2019-s. Helena thot MC Kresha, që unë uroj shumë se për mua është shumë i talentuar. Tajna thot dikush tjetër, Dea thot Kida, Ari thot Tajna. Për Kida jemi shumë kurioz tani më, sepse nuk e kemi parë ndonjëherë të mos jetë në petkun e labelit On Record. Tani produksioni që do të vi do të jetë i pari i saj solo edhe nuk do të jetë më në vëzhgimin e labelit On Record, kështu që ka kuriozitet të madh besoj. Nuk e di nëse nuk ka bërë as koncerte këto kohë. Ari thot Tajna dhe muzikë me Loredanën. Muzikë me Loredanën po e shohim që ka me vërtet shumë sukses, ato janë sensacione në rrjetet sociale. Mjafton të postojnë diçka dhe bëhet nami, këngët kanë gjithmonë shumë klikime, madje kanë sukses edhe jashtë Shqipërisë, jo vetëm në Shqipëri. Noizi, thot një fan se Noizit. Einsteini pastaj që ka zgjuar dhe thot Flor Mojesi, ka dhe kështu faqe që Einsteini do kishte një fanpage, as aty vet nuk ja ka marrë mendje. Që ta dini. Ledri Vula, Tajna dhe Sem, thot Anesa. Ledri, Tajna dhe Elvana, thot Qendresa. Për mua këto do t'jenë artistët e 2018-s. Nesa thot Tajna dhe vetëm Tajna. Sabriano, Tajna dhe Capital T, thot Eli. Era i Strefi, thot Enis. Ne jo më larkë se dje, sollëm këngën e Era i Strefit si Hot of the Day Selfish që është publikuar tani më në bashkëpunim me 2 DJ-t e famshëm grek. Edhe mendoj që do të ketë akoma produksione tjera, edhe pse mezi po presim atë këngën e saj dhe Nora i Strefit, se dolin do thashë theme që Era dhe Nora do kenë një këngë, po a është e vërtet, as është e vërtet, një zot e di, thjesht mezi po e presim si produksion. Rina thot Dua Lipa, Rita Ora dhe Bebe Rexha. Pa pik dyshimi se mirë kanë patë 2018, mirë do të ketë 2019.
Rina thot, Dua Lipa, Rita Ora dhe Bebe Rexha. Edison thot Elvana Gjata. Fjolla thot Dafina Ledri dhe Tajna, për mua janë artistët 2019. Leonora thot Rina. Arifi thot Tajna, Kida dhe Elvana Gjata. Këto duhet jenë patjetër artistët e 2019. Po unë mendoj që ndikojnë edhe vet ju ndikoni se sa një artist do të ketë vitin e tij më të mirë apo jo, se sa ja dëgjoni këngës, sa i mësoni përmendër, sa i shkoni nëpër koncerte, sa i ndiqni në Instagram, sa i komentoni. E të tjerë. Prandaj muzikën kryesore ato e bëjnë për fansat e tyre, se ndryshe nuk do të bënte sens. Ne do të shkojmë tek një artist shumë i talentuar, që shpesh herë bëjmë pjesë të Fan Day. Produksioni i tij i fundit muzikor, sado i çuditshëm që duket, është balad dhe ka një histori që edhe të dhëm pak në thelb, për xhiruar i gjithi në Tiranë. Kapitali është super në formë. Ne sjellim kujtimin tani në Fan Day. Okej, përveç se keni folur apo e keni komentuar, e keni parë dhe në Instagram, sot i gjithë Instagrami në fakt është për ikonën e Chanel, për Karl Lagerfeld, që po flitet shumë, po shkruhet shumë për këtë fundit, cili u nda nga jeta dhe shumë personazhe që e kanë njohur, janë inspiruar prej tij, Dinzo lëvizje që ai ka bërë në botën e modës, apo edhe kanë mësuar shumë prej tij, kanë ndarë jo vetëm ngushëllimet, por kanë ndarë edhe mirënjohjen e tij dhe për gjëra që ai ka sjellë në industrinë e modës. Është ndarë nga jeta në moshën 85 vjeçare në fakt, drejtori kreativ i Chanel, vdiq të martën më 19 shkurt, që i bie sot, edhe sipas revistës franceze Closer, kjo ndodhi sepse për javë zhvuante nga një sëmundje e rëndë, edhe madje ishte vënë re se shumë kishin shkruar për vetë fakti që në shfaqjet e rëndësishme në show të rëndësishëm fashion të Chanel të ditëve të fundit, ai ka kërkuar të shkonte dikush tjetër si përfaqësi e tij dhe nuk ka qenë prezent. Kjo nuk kishte ndodhur kurrë në histori, gjithmonë ka qenë aty dhe ka parakaluar në pasarel dhe ishte vënë re që diçka nuk shkonte me shëndetin e tij. Si pasojë e mungesës që ka bërë në sfilatat e fundit, edhe sigurisht që kjo ka mërzitur shumë njerëz, ama unë mendoj që ka diçka që vlen edhe si ngushëllim në rastet e artistëve të vërtetë. Gjithë jemi kalimtar në fund në këtë botë. E rëndësishme është të lëmë diçka për të na kujtuar gjithmonë më vonë, dhe kjo diçka e pa diskutim diçka e bukur. Tani, mezi presim Oscar, ne jemi një çik të mërzitur se nuk i ndjekim dot se jemi jashtë shtetit me rastin e Oscar. Dhe me thënë drejtë nuk jam aq aristokrate sa të rita shoh me telefon atje ku do udhëtoj Oscar. E rëndësishme është që ekziston një Instagram që merret me çdo gjë post Oscar se çfarë ndodh. Po sapo do kthehemi do sjellim një insert për t'ju bërë një review se çfarë ndodh. Tani kanë filluar të dalin këto ngacmimet e para se çfarë do të ndodh me Oscar, kush do ta pushtojë skenën dhe pritet që The Queen të pushtojnë skenën. Në fakt, do të jetë vokalisti Adam Lambert që prej vitesh është në rolin e të ndjerit Freddie Mercury, edhe do pritet të kenë një super performancë në Oscar, duke qenë se edhe vetë filmi Bohemian Rhapsody është nominuar shumë herë në Oscar të 2019, ku prezumohet edhe shumë njerëz po votojnë dhe janë shumë okay dhe janë me mendimin që do fitojnë në do marrin goxha çmime. Kështu që nezi po pritet, prania e performanca e tyre po përflitet akoma, e po e bëjnë një goxha warm up dhe po rrisin shumë pritshmëritë për këtë performancë në ceremoninë e ndarjes së çmimeve, që do të mbahet me 24 shkurt. Kështu që do e shohim të gjithë. Tani, na bëri lëmsh Lady Gaga. Okej, u sqarua, u gëzuam, me mësuam përmendesh këngët e A Star Is Born, ka marrë një sër çmimesh, u gëzuam dhe ne ato që kishim marrë ne. Nuk ka njeri që nuk ka mbetur i kënaqur nga performanca e saj në film apo e Bradley Cooper, një çift me shumë kimi edhe shumë të zotë në punën e tyre. Pas lajmeve të mira, vjen një lajm jo dhe kaq i mirë, u fol që Lady Gaga dhe i fejuar i saj se dhe u fejuan i bleu dhe unas, janë ndarë, u nda bota në dy grupe, ca thonin po janë ndarë, ca thonin po jo, nuk janë ndarë etj. Tani më, aksesori i radhës i Lady Gagës nuk është unaza e të fejuarit, apo ishte të fejuarit, por një tatuazh me disa nota muzikore që pas ka bërë. Mendimi i parë ishte që po shumë bukur e ka për muzikën, mendimi i dytë ishte po shumë bukur ka shkruar Gaga, mendimi i tretë dhe pak djallëzor është që aty shkruan BC, dhe të gjithë mendojnë që këto janë inicialet e Bradley Cooper, dhe këtu ne u shashtisëm tani u allakatëm, që pun ka kjo që bën inicialet e një burrë të martuar, edhe lumturisht të martuar dhe me një super yll tani që të jemi realist, Lady Gaga është shumë e talentuar, po përpara Irina Shayk, është Irina Shayk, që e kanë qef gocat e çuna në mbar botën. Që shumë fanca e kanë komentuar sikur është një dedikim për Bradley Cooper dhe nuk është herë e parë që spekulohet në lidhje me këto të dy. Po nëse po kërkoni të dini të vërtetën, nuk besoj që do e marrin vesh ndonjëherë. Tani,
më në fund, na kishte marrë malli për Kardashian. U bën sa ditë që s'kishin folur për to, dhe se si më dukej mua emisioni, si thatë, si bosh, pa folur për Kardashian. Do flasim për Khloe Kardashian, e cila për të disatën herë ka 2 fjalë për ish të dashurin që e ka trajtuar më shumë se një herë apo 2 herë. Konkretisht, para disa ditësh u deklarua se mori fund përfundimisht lidhja e Khloe Kardashian me Tristan, 10 muaj pas skandalit të tradhtisë. Burime thonë se ylli i televizioneve i ka dhënë fund tani më dhe Shën Valentinin e ka kaluar vetëm në shoqërinë e vajzës së saj. Khloe Kardashian ka postuar një mesazh në Instagram, kushtoi dyshimet në lidhje me marrëdhënien e saj me basketbollistin. Në fotografi ku duket tepër joshse, Khloe shkruan: "A jeni të gatshëm të hiqni dorë nga ajo që doni për atë që doni?" Dhe ky komenti i ka habitur të gjithëve dhe ka tani nuk dim çfarë të mendoj, me thënë drejtën, na ka bërë konfuz. Njëherë fal, njëherë ndahet, pastaj e fal prap, pastaj ndahet prap, pastaj i fut një description kështu nga këto të thellë dhe filozof që mbi të gjitha kanë shumë lidhje me foton që ka postuar, se duhet thënë, domethënë është komplet description për foton, dhe por unë në niveli interesit tim për Kardashian dhe për çështjet e tyre është 0, do të gjithmonë 0. Do të shkojmë tek David Guetta dhe Kid Cudi me Memories, një këngë e lançuar në 2009, pjesë e albumit One Love që në 2010 kryesonte çdo listë sa i takon këtij zhanri muzikor. Kështu që e dëgjojmë bashkë. Wanna leave my old life behind. Not a yes sir, not a follower. Po lexoja një studim që u shashtisa, me thënë drejtën, ka të bëjë me dashurinë e vërtet. Tani edhe është mirë të lexosh shumë libra, edhe të shohësh shumë filma me happy ending, edhe nuk është edhe aq mirë. Sepse duke e parë, duke imagjinuar dashurinë kështu me petalë trëndafilash, ti se gjen se kërkon atë të librit dhe të filmit. Duhet të jesh një mes me hartë, edhe midis këtyre gjërave artistike dhe të bukura, edhe midis këtij realiteti që shpesh herë thjesht ndonjë shuplak, ky realiteti që përjetojmë ne. Konkretisht, studimi që më kujtoi është ky. Rreth 50% e të rriturjeve kanë vështirësi në gjetjen e një partneri. Kështu që do ju qajmë hallet tani. E do flasim për të kuptojmë cilat janë arsyet që i pengojnë njerëzit të krijojnë marrëdhënie të gjata, harmonike, romantike, të besojnë dhe të gjejnë dashurinë e vërtet. Domethënë unë mendoj që ka gjithmonë një kapak për një tenxhere në këtë botë. Po tash që ma do gjej gjithmonë tenxheria kapakun herët ose vonë. Së pari, ju idealizoni marrëdhëniet. Jam shumë dakord. Gjithkush ka idenë e vet për lidhjen e përsosur. Dikush mund të ketë qenë i frymëzuar nga një film romantik dhe nuk heq dorë, të tjerë nga një libër, nuk ka marrëdhënie ideale dhe nuk ka çifte të përsosura. Ju duhet kuptoni se partneri juaj është një person i vërtet dhe jo një karakter në libër. Së dyti, ju nuk keni respekt për veten, që është shumë po shumë e rëndësishme. Respektimi i vetes dhe njerëzve të tjerë është baza e çdo marrëdhënie, sado që mund të tingëlloj klishe kur thuhet. Nuk mund ta doni një person nëse nuk doni veten, se nuk do t'ju duket kur vetë janë lartësi për t'i dhuruar dashuri apo ditë të mira. Kështu që gjëja e parë dhe më e rëndësishme që mund të bëni është të doni veten, të punoni me veten, e pastaj me çdo person tjetër gjërat do të jenë yll. Së treti, ju shkelni hapësirën private të njerëzve të tjerë. Një sekonda se këtë s'po e kuptoj. Ekziston një mendim se teknika e manipulimit mund të ndihmojë në rregullimin e një marrëdhënie, por askujt nuk i pëlqen të manipulohet apo edhe më keq. Kur dikush përpiqet të na ndryshojë, në çdo marrëdhënie duhet veproni brenda kufijve të caktuar. Okej, domethënë nuk duhet të mundohesh të ndryshosh njeriu apo të ndryshosh ti për njeriu që ke në krah. Se ua përktheva. Nuk mund të falësh, gjithkush bën gabime dhe ju ndoshta keni shumë, por ndonjëherë kur bën një gabim, nuk mund ta fitosh besimin edhe kur je plotësisht i sigurt se kjo nuk do të ndodh kurrë. Shpesh ne jemi njerëz shumë të rept kur gjykojmë njerëz të tjerë dhe jo aq të rept kur vlerësojmë veten. Okej, kjo është e sigurt. Jeni të fiksuar me veten tuaj, njerëzit që janë egoist, besohet jenë një ndër arsyet kryesore pse shpërbohen. Nëse një person mendon vetëm për veten dhe nevojat e veta, kjo mund të vrasë dashurinë dhe nuk çon në sukses. Ju nuk jeni gati për një marrëdhënie. Ne jemi përdorur për të trajtuar dashurinë si lumturinë dhe gëzimin përfundimtar, por ndonjëherë është më e rëndësishme për njerëzit që të merren me shqetësime më të mëdha përpara se të krijojnë një marrëdhënie. Domethënë kur ti kesh të gjitha gjërat në rregull, atëherë fillon merrem me një marrëdhënie. Po unë mendoj që çdo gjë fillon dhe mbaron tek vetja jon. Duhet ti të jesh rregull, të jesh i lumtur me veten, të bësh gjërat që don, ta mbushësh ditën duke rrethuar me një shëndish mirë dhe tani të bësh gjëra që ja ke mos si synojnë vetes dhe pastaj të gjitha vinë vet. Domethënë lumturia është gjithse. Kënga e radhës është një bashkëpunim midis një çifti që gjërat nuk ju shkuan dhe aq mirë dhe ato duhet lexojnë këto 6 pika që lexuam ne më sipër. Është Jeezy dhe Halsey me Him and I, një këngë dashurie që jo, ishte e suksesshme, po ishte më shumë se e suksesshme në 2017-ën. Është pjesë e albumit të Jeezy The Beautiful and Damned.
edhe e bukura dhe mallkuara e përkthyer ndryshe. Çifti bën këngën një klip që tregonte disa momente të jetës tyre të përditshme, bën një sër turne dhe koncerte shumë të suksesshme me njëri tjetrin, pastaj u ndan sepse supozohet që Gjizi ta ketë tradhtuar Helsi. Pas një ndarje të shkurtër ato u rikthyen sërish bashk, por nuk funksionoi, u ndan sërish, madje këngën Without Me, Helsi ja ka dedikuar vetë Gjizit. Jo më larg se dje, unë po shiha një performancë të saj live ku kishte vendosur vetë që i gjithë ledolli mbrapa të ishte i shkruar I cheated, unë të trastova, që supozohet ishte për shkrimi i ish të dashurit të saj, dhe ata gjithë botës që ai e trastoi. Jo se ne nuk e dinim, por gjithsesi na ka lënë diçka shumë bukur që është kjo këngë që vjen tani. Kemi përsjedhur veshjen e ditës dhe këngën e ditës, që janë mendimet e stafit dhe me një brainstorming dhe diskutim të gjatë, kemi arritur në këto rezultate. Kështu që për ditën e sotme të martë, një foto e ka bërë të bukur dhe një këngë e ka bërë të bukur. Kush është foto e ditës së martë? Foto e ditës është e kësaj vajzës që kemi në sfond dhe ne e shohim tani. Është cilësuar nga fashion editorja jonë Irini Meqe, si kjo foto e ditës, veshja denim, si thot Irini, që është shkurt dhe shqip në shqiptarë do thonim jeans nga kokat e këmbët, edhe çanta çiklamin që bën atë detajin perfekt, dhe vlen për të theksuar që mendjen na e mori dhe pikët maksimale ja dham foto, sepse Dua Lipa është e pa make-up. Ka edhe një detaj që ne akrepët do ta vëmë, se s'bën ajo gota, është përdorur thjesht për foto njerëz, si të bëjmë gjithë, s'është bosh. Kjo na bëri të mendojmë që e ka marrë thjesht për të kompozuar një foto më interesante, po ja ka dalë në kompozimin e saj, se ne e zgjodhëm si foton e ditës, kështu që kopjoni veshjen edhe çantën edhe bëni një edhe atë krevatin e pas kanë në rregull, mirë, mamim do jetë e lumtur për shembull. Tani, kush është kënga e ditës që ne kemi përzgjedhur? Është një këngë është e nxehta e ditës praktikisht, se sapo ka dalë nga furra, kështu që është në fazën e parë për t'u testuar, për t'u skanuar, po me sa duket të dyja e kanë kaluar shumë shpejt testin, sepse është preferuar shumë dhe shpritur mjaft mirë. Është pjesë e albumit që mezi po e prisnim dhe fiks në datën që çunat kishin thënë doli. United States of Albania është albumi i Pint, me në krye MC Kreshën dhe Lyric Elson. Më në fund albumi është në treg, edhe një ndër këngët e albumit është kjo që do të vi tani, është një bashkëpunim midis Lyric Elson edhe Luni. Titulli i këngës është O Zot, O Zot. Nuk është O Zot, O Zot, po është K. JBMTQ edhe R. Se çfarë duan të thonë me gjitho bashkëtingëllore bashk, unë nuk e di, po shpresoj një çunë ta din. Premierja videoklipit është lançuar tani më, edhe shumë shpejt do të vinë produksione të tjera nga Pint edhe nga albumi United States of Albania që mezi është pritur. Bashkëpunimi erdhi si një dhuratë me rastin e lançimit të albumit, është pritur shumë mirë nga adhuruesit e Pint në fakt, edhe në rrjetet sociale ka marrë komente shumë pozitive, kështu që kënga është out, albumi është out, të gjitha janë jashtë dhe mund t'i përvetsoni edhe t'i dëgjoni. Ne dëgjojmë tani si Hot of the Day. Në pjesën e dytë do flasim për artistët shqiptarë që ju mendoni se do ta kenë në dorë tregun për gjatë 2019-s. Domethënë, kush do të jetë artisti më i suksesshëm i 2019-s? Pyetja ishte drejt për drejt për ju. E shkruar në inlife.al në Instagram dhe në TV Albania në Instagram, edhe kanë qenë përshtypje dhe mendime nga më të ndryshmet, që ne sigurisht do t'i lexojmë tani e do t'i sjellim këtu në vëmendjen tuaj. Edonisi thot Noizi, Klea thot unë mendoj që artistja e 2019-s do të jetë Samantha Caravella. Flavi thot Tajna, Ferro dhe Dua Lipa. Dua Lipa thot dikush tjetër, Rej thot Pint edhe Ledri. Elisa thot Ledri, Mike dhe Tajna. Melisa thot do jem unë, edhe ne ta urojmë shumë. Tajna, Azet dhe Durata Dora thot Vesa, që Vesa e ka shkruar 3 herë komentin. Flavia thot Mike, Albani dhe Udlimani. Jem Aneta. Aneta thot Flor Mumajesi dhe Thridot. Do nësë është Flor Juliana dhe Thridot. Markel Sina thot Bebe, Rita dhe Dua. Ariana thot Tajna, Capital T dhe Ledri. Marcela thot Rita Ora, Ava Max dhe Era Istrefi. Unë jam shumë kurioze për një produksion tjetër të Ava Max të më drejtë. Ledri, Flori dhe Capital T thot Your Feelings. Shpati thot Tajna, Muzik dhe Flori. Majlinda thot vetëm e thot do jetë artiste e 2019-s. Stella thot Ledri, Elvana dhe Tajna do jenë artistët e 2019-s. Andrea thot Enca dhe Enca dhe Enca. Ledri, Flori dhe Olsi Bylyku thot Qika e Ledris. Stella thot Ledri, Elvana dhe Tajna.
Deja thot Yll Limani do jetë pa diskutim artisti 2019, ose Alketa thot artisti që do ketë më shumë sukses në 2019 do jetë Mozik, Loredana dhe Gashi. Noizi thot Megi i Noizi, Megi është emri i vajzës që shpanë se Noizi thot Noizi, Tajna dhe Elvana, Bebe, Elvana dhe Ava Max, Pandi thot Ledri, Kapitalti dhe Gjiko, Eltiona thot Ledri, Ledri dhe Ledri, Elvana thot Fiona, Alke ka shkruar vetëm një L, le të mendojmë që e ka për Ledrin, Anes thot Elvana, Eli thot Kapitalti, Mozik dhe Tajna, Erej Strefi dhe Kida dhe Greta thot Julis, Dua Lipa dhe Bebereda thot Sihana, ua sa emri i bukur është Sihana, edhe dikush tjetër thot Butrin Timeri, Yll Limani dhe Dafina Zeqiri. Praktikisht janë artistët që ju keni përmendur, janë artistët që çdo vit ato e kanë suksesin, nuk dim ta ndajmë kush më shumë dhe kush më pak, por janë non-stop me projekte në dalje televizive apo edhe në koncerte brenda dhe jashtë Shqipërisë. Ne do shkojmë tek një vajzë që mjafton të bënte një klip super të thjeshtë në dukje, një këngë bon komplet për të dëgjuar në gjithë botën dhe për të nënshkruar një kontratë të rëndësishme. Produksioni i fundit është në bashkëpunim me dy DJ të famshëm grek, Dimitri Vegas dhe Like Mike, së bashku me Erej Strefin, Selfish, një këngë që e ka përfunduar dhe e ka kënduar për herë të parë në një super fest dhe party, me një klip plot me ngjyra dhe pak a shumë edhe futurist, dhe pritet të jetë kënga më e dëgjuar në klabe, edhe është për të kërcyer sigurisht. Erej Strefin me Selfish.